Pak drit o shok, o vla, të lutem pak drit në këtë natë kur shpirti huan, kur të dhem e zdiq të dhem, e syri gjum nuk ka, urem, nuk din që urem, don, e zdi se qdon. Thejo në vetën dene, prej kangën e pakënduve me të cilat e ndërbuetja ashtë të zinë si zori, cilat flejën e presin një ditë ma të lëvnue me shpërthyje, u kënduet pa frikë e pa zori. Kafshat që s'ka përdihet, ashtë të vla njërimi. Kafshat që të mbet në fytë, edhe të zëtrishtimi, kur shetë fytyra të zbeta, edhe sy të jeshita, që të shikon si hije, dhe shtrim duat e mbina. Edhe ashtu të shtrim e mbrapa te e mbesin, o, si kam një grusht të fort, mi punë në zemër në marit që së pësan, ta di e da i se që të me thamë në tonë, në konit të përbirë, si mi ka një frakë. O, si nuk kam një grusht të fëqishëm, marit që hesh, mu në zemër me janë gjesh, të shofë si drive nga grusht i paliqëm, dhe unë të knaqem të uqesh. Shqipinë në ti, e qërë në kushti për në luftue dhe luftat reja për në fitur. Na të birë të shekullit të rin, vlazën të lindun e të rritun në zin, kur ti ngloj qasti yn i mbrame dhe fatlum, ditën me thanë, zduën me hum në lojën e përgjatë.
për vjetorin ton dhe tuaj. Në 20 vjetorin e maratonës së këngës, nga formimi i shoqërisë kulturo-artistike me Gjeri. Vargjet që posa dhe gjuat, ishin një pjesë e simfonisë të pandaruar në gjenjarë, shkëputur nga opusi i poetit të mjerimit, me emrin e të cilit u pagëzua këtu e 20 vjetë më parë shoqëria jo. Shuqeçare nëtre pa gjumë të migjerit poet që kërkon të pak drit për të nëzirë gjithë brudi në hovit trinor të shtresuar thellë në zemër nga trishtimet e kohës. Ishte madhe për të nëzirë në drit këngën e pakënduar. Ndaj kjo klithme, kjo kushtrim undje me madhe pikëllim, me dhembje, përgjithësi morale dhe kombëtare edhe ndërme. Dhe këtu e 20 vjetë për parë, një grup entuziastësh, i dalë nga gjiri i popullit tonë, e formuan shoqërinë që do t'i këndonte këngët për të cilat rënkonte kaq thellë shpirti i poetit të vargjeve të lirë. Shkaqet dhe motivet që janë të shumtë, ndaj na lejoni që në mënyrë telegrafike t'ju anumërojmë disa sish. Ishte viti që përkonte me 30 vjetorin e vdekjes së tij, por që mjerisht, këngët e ndërbuajtë e asdurimi si kështë nëzjerë për të kënduar, ashtu si të shironë të aji, duke pritur të agonë të një ditë më e bardhë e më e lumëshme. Por jo vetëm kaqë. A i vitë shënonë të edhe 60 vjetorin, që qonë të ka ulla e shkronjave, dhe në kujtonë të manastirin e kongresit të alfabetit tonë të sotëm. Natyrisht, ishte edhe një përvjetori madh historik, që në kujton të vitin 1878, kujton të 90 vjetorin e lidhës e Prizrenit me në krye Abdulfrashërin e epokës paradjyqit. Po a i vit, do të shënon të 500 vjetorin e vdekjes e Gjergjit të Lartishëm, herojt e gjendar, kolosit të pa rritëshëm, dërgjit e pokat që njëkë historie e njërzimit. Ishte koha një manifestimi përpitimor, i përcjellur